Horoskopi i ditor, data 21 maj 2024, ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve. Për të mos humbur asnjë material në kanalin tonë YouTube, mund të abononi duke bërë subscribe dhe duke ndikur të parët zhvillimet astrologjike, por dhe kuriozitetet dhe faktet interesante. E nisim me shenjën e parë zodiakale që është dashi. Të dashur deshër, do të keni një ditë intensive në botën profesionale ku ju jeni shumë të fokusuar dhe keni prirje për të patur angazhime të shumta. Në fakt, ky muaj do të sjellë shumë zhvillime të reja në sferën profesionale në ditët e mbetura të këtij muaji dhe në fakt do të keni takime shumë të rëndësishme ku do të keni dhe shumë fitime, por dhe plane të mëdha për të bërë dhe muajin e ardhshëm. Do të jeni shumë të kujdesshëm. Demi, kujdesi do t'jetë tek ju pas shenjës së dashit sepse bota profesionale do ju tërheqë duke ju lodhur dhe duke ju shkaktuar disa teori të cilat nuk do të jenë të këndshme për botën profesionale dhe kolegët e punës. Fakti që ju mund të mendoni si një koleg nuk ju ka shumë qejf, nuk do të jetë mirë që ta bëni në praktik. Binjakët, për ju të dashur binjak thuhet se do kaloni disa pushime të këndshme gjatë kësaj jave dhe pse jeni të penduar për shkak të situatës së cilës ju keni lënë pas në angazhime të ndryshme të tjera dhe qoftë dhe punës shtëpiake, por duhet të shijoni momentin dhe mos të tregojeni gjithmonë me karakteristikat tuaja të dyzimit. Gafordja, do të jetë një ditë intensive në çështjet e punës sepse do të keni projekte të cilat ju do të punoni fort dhe do të nxjerrni rezultate të mira. Ajo që parashikohet nga yjet është që do të keni shumë prosperitet dhe bashkëpunime të suksesshme të cilat po sjellin para. Luani, për ju të dashur Luan parashikohet se do të keni një ditë të mërzitshme, e mbushur me shkak dhe probleme të cilat në fakt mund t'ju ndjekin gjatë ditëve në vijim, por do të jeni të kujdesshëm mos kaloni në stres të tepërt. Shenja tjetër që është Virgjëresha, thuhet se do të jeni në lëvizje të shumta gjatë kësaj dite dhe këto lëvizje do të jenë për të mirat e kësaj pune dhe e cila mund të jetë për zhvillimet e mëtejshme të karrierës. Peshorja, për ju të dashura peshore thuhet se do të ruani balancën midis emocioneve, nuk duhet të keni kolapse në familjen tuaj dhe të keni probleme me bashkëshorten ose bashkëshortin, sepse mund të kaloni në konflikte të rënda dhe dhunë fizike. Akrepi, është shumë e kujdesshme që të ruani bilancin midis të qëndrurit pjesë e familjes dhe të angazhimeve të tjera profesionale, po kaloni shumë kohë në punë dhe po stresoni dhe mund të vuani nga diabeti. Shigjetari, të dashur shigjetar, duhet jeni të balancuar dhe ju në marrëdhëniet familjare, sepse së fundmi jeni të fokusuar në prirjet që do të keni për objektivat profesionale të ardhshme, por por harroni që keni obligime dhe detyrime familjare për të cilat duhet jeni të kujdesshëm. Britsjapi, do t'jeni më të lumtur se kur për të parë dhe fitimet që keni mbledhur dhe për të kursyer akoma dhe më shumë, do të keni disa plane të cilat ndoshta do t'i shijoni gjatë pushimeve verore, tashmë sezoni është hapur dhe planifikoni destinacionet. Ujori, do t'jeni të qetë në çdo vend që jeni dhe do të keni një mundësi për të balancuar emocionet me angazhimet. Është shumë e rëndësishme që ju të keni qetësi dhe paqe shpirtërore dhe çdo gjë tjetër do të jetë e qetë dhe relaksuar në mënyrën se si ju do të jeni hapat e punës. Për peshqit është parashikuar si 12 zodiakale një përgjegjësi e madhe në përzgjedhjen e fjalëve që duhet të thotë në lidhje me raportet ndërpersonale, në çështjet e punës dhe në çështjet të cilat kanë të bëjnë me marrëdhëniet me njerëzit. Duhet të jeni më human dhe i kujdesshëm në mënyrën se si interpretoni mendimet.